Puna. Pika 3. Projektvendimi për miratimin e ligjit të ministrit të Akordi Procedurës së Prokurimit të ligjit të 6 qershor 2025. Zyra Komisionet kena shqyrtuar, nuk kena hyrë në çdo drejt, nuk kemi ndryshim në shumicë, nuk kemi ndonjë ndryshim. Janë vetëm në shqyrtim. Vetëm ndryshimi i fundit, normalisht. Atëherë, propozojmë për muajin gusht 2025, nga 27 familje, me fond 106.734 lekë, nga fondi total i ndihmës ekonomike në vlerë 1.778.916 lekë, shpërndar për përfituesit e 6% në shumën 106.458 lekë sipas njësive. Bashkia Qendër Fushë-Arrëz ka 13 familje, me fond 41.732 lekë, njësia administrative Qafë Mali 4 familje, me fond 13.999 lekë, njësia administrative Blerim 3 familje me fond 14.313 lekë, njësia administrative Fierzë 3 familje me fond 19.424 lekë dhe njësia administrative Iballe 4 familje me fond 16.990 lekë. Për muajin gusht, familje që kanë dalë nga sistemi për pikë pamjaftueshme janë 5 familje dhe gjitha këto familje që i kam përmendur këtu janë bërë riaplikim në sistemin e ndihmës ekonomike dhe presin vendimin në fund të muajit. Ndërsa për të fut në 6% nuk kemi këtë muaj dhe largime nuk kemi. Por kush është dakord për miratimin e pikës 3? Miratohet. Pika 4. Projektvendim për miratimin e planit të buxhetit të departamentit 2026 2025. Është miratimi? Ky projektvendim ka kaluar dhe jashtë, nuk ka asnjë ndryshimi. Drejtar dhe pika 4 dhe projektvendimi për miratimin e planit të buxhetit. Afatmesëm 2026 2028. Faza e dytë e PBA-s nuk është se ka ndryshime nga faza e parë. Fazën e parë e kena miratu në këshill. Thjesht është detyrim ligjor sipas ligjit 68 për financat e vetëqeverisjes vendore që t'i paraqitet këshillit brenda afateve të përcaktuara. Do të thënë, është e njëjta fazë, është e njëjta si në fazën e parë, thjesht është faza e dytë janë hapat ligjor që duhen ndjek për miratimin e PBA-s. Nuk ka ndryshime nga faza e parë, me pak fjalë. Për miratimin e Miratohet. Pika 5. Raporti monitorimit të buxhetit për periudhën muaj gusht 2025. Raporti i monitorimit është për periudhën 4 mujore dhe progresivi për 8 mujorit. Raporti i monitorimit është detyrim që paraqitet brenda muajit 9 për 8 mujorin, i dërgohet Ministrisë së Financave dhe i dërgohet Këshillit Bashkiak për njohje. Besoj e dini që për këta nuk ka vendimmarrje, thjesht Këshilli njihet me raportin e shpenzimeve dhe të ardhurave që bashkia ka patur për periudhën respektive. A ka nevojë për miratim apo jo? Jo, nuk miratohet. Atëherë Kemi informacion për shembull sa kemi Po, janë gjitha të përfshime në raport. Do të thënë sa është niveli i të ardhurave, sa është niveli i shpenzimeve, grantet, si që janë miratuar me vendim këshillin në fillim në fund vitit kaluar. Unë bile e kam parasit edhe më të detajuar se sa e kërkon ligji, sepse e kam parasit për çdo program buxhetor, për zonën paga, sigurime shoqërore, shpenzime operative, shpenzimet operative i kam parasit detajume. Tana programet i kam paraqitur në formë tabelare dhe në përqindje për realizimin. Njëjtën procedurë kam përdorë edhe për të ardhurat. Sa është niveli i të ardhurave, sa është niveli i të ardhurave të miratume, sa është niveli i realizuar për tremujorin. Edhe këto janë paraqit në zë për zë, edhe në formë tabelare edhe në përqindje. Për momentin tjetër. Vazhdimi pikën 6. Kalendarët e shërbimit publik për TVA 2020-2022 për 2026. Po. Përshëndetje të gjithëve. Po, vazhdoj diçka në lidhje me kalendarin e shërbimit publik. Tashmë e dimë të gjithë që jeni shpesh kemi deklaruar se punë përgjegjëse publike një për një plane, projekte të tilla që janë siç është ky, në Deçan, plani i bazë për 2026. Kalendari është konsultuar me kryetarin e pjesët e mas Ne kemi konsultuar, jam drejtuar për konsultimin e publikut mbi draftin e projektplanit buxhetor afatmesëm 2026 për planin e bashkisë për 2026 dhe pagesën fiskale 2026. Propozuesi i projektit është kryetari i bashkisë, zoti Zhurri, në mbështetje të zbatimit të gjitha ligjeve që na detyrojnë ne për njoftimin e konsultimit publik, Bashkia e Kamzës bën publik draftin mbi projektin e programit buxhetor afatmesëm 2026-2028 dhe buxhetin e bashkisë për vitin 2026. Bën publik gjithashtu kalendarin e konsultimit publik mbi programin 2026-2028. Ne kemi ftuar të gjithë qytetarët e bashkisë të japin opinionin dhe rekomandimet e tyre direkt nëpërmjet pjesëmarrjes në takime publike, me shkresë përmes postës në adresë të Këshillit Bashkiak të Kamzës, me email në adresat info@bashkia.al, në adresën time të emailit në pozicionin sekretar i Këshillit të Bashkisë në adresën deri në datën 21 dhjetor 2025, këta janë afatet ligjore. Kemi një shënim që i kërkojmë qytetarëve të njihen me programin 2025 në pozicionin elektronik të Këshillit Bashkiak të Kamzës për konsultimet me publikun në faqen e projektit të bashkisë, Bashkia Fushë-Kavajë .al. Mirë, besoj ju jeni më shumë se askush tjetër të njohur me këtë faqe. Afrohet pjesëmarrës të jenë kryetari i bashkisë, zëvendës kryetar e bashkisë, sekretari i Këshillit Bashkiak, relatori për njoftimin e konsultimit publik, anëtarët e Komisionit të Ekonomisë, Financës, Këshillit Bashkiak, këshilltar, drejtues e punës administratës që lidhen me çështjet që konsultohen. Çështjet që konsultohen është TVA 26 buxheti 26 dhe paketat fiskale. Nga të ftuarit do të jenë banorë të bashkisë, sipas njësive administrative, përfaqësues nga shoqëria civile, përfaqësues biznesit, biznesit, medias, kryetarë të fshatrave dhe ndërmjetësit komunitar, grupeve interesi. Qëllimi i këtyre dëgjesave publike dhe shpalljes së këtij betimi është të mblidhen sugjerimet dhe propozimet e komunitetit lidhur me mënyrën se si do të përdoren fondet për ofrimin e shërbimeve nga bashkia, për shërbimet prioritare të komunitetit, investimet, të ardhurat e bashkisë për vitin 2026. Sqarime për projektin. Publiku do të informohet mbi të dhënat e projekt buxhetit afatmesëm 2026-2028 dhe buxhetin e bashkisë për vitin 2026 për secilin program buxhetor dhe paketën fiskale për vitin 2026. Gjatë takimeve do të jepen informacione mbi investimet dhe shërbimet kryesore, taksat dhe tarifat, mbi procesin që do të ndiqet për trajtimin e rekomandimeve që do dalin nga konsultimi dhe në përfshirjen e tyre në buxhet sipas njësive financiare të bashkisë. Dosjet tuaja ju keni kalendarin për konsultimin publik që i bashkangjitet këtij njoftimi. Konsultimi publik me banorët e njësisë administrative Fier është në datën 20 dhjetor 2025. Në banorët e njësisë Vlerem është në datën 23 dhjetor 2025, është caktuar ora dhe vendi në kalendar. Konsultimi publik me banorët e njësisë administrative Kuballe e kemi me datën 51 dhjetor 2025, është caktuar vendi dhe ora gjithashtu në kalendar. Konsultimi publik me banorët e njësisë administrative Qafë është në datën 10 dhjetor në orën 10. Me banorët e njësisë qendër Fushë-Arrëz do të jetë në datën 14 dhjetor 2025 në sallën e Këshillit Bashkiak në orën 10:00, ndërsa konsultimi publik me përfaqësues të biznesit do jetë në datën 14 dhjetor 2025 në orën 13:00 në sallën e mbledhjeve të Këshillit Bashkiak. Ky është një kalendar që vetëm për arsye të forta të kryetarit mund të ndryshojë data e mbajtjes së dëgjesës publike. Në të kundërt, këta janë data, orët dhe vendit ku do të bëhet dëgjesa publike. Gjithë si këshilltar jeni të ftuar, ju na ftoni ne. Shqyrtimi i kërkesave të qytetarëve, institucioneve të tjera. Unë kam një shqetësim për një familje në Korab, që janë një problem tyre për ujë, që na morën në mbledhjen e parë takimin, por në mush, gati. Dhe janë caktuar komisioni, grupi i komisionit, Barroku, unë, disa tjerë. Edhe bashkia ka marrë përshtypje diçka gjana. Por unë kam shqetësimin e atyre familjeve sepse ato janë në ndjekje pra në prokurori dhe nuk kanë drejtë të dalë jashtë Shqipërisë, sepse kanë çështje të hapur. Ne kena fol, kena fol me familjet dhe janë gati me shku me rregullu gjana. Janë gati, por prokurori ka thënë nëse Këshilli Bashkiak nuk na sjell vendimet e tyre që janë pajtuar ose rregulluar, ne nuk e jemi në proces gjyqësor, nuk e jemi penal. Kështu që ne i ka rënë mas dore, askush s'na ka thirrë, dy muaj ka që ka fol, ne i ka rënë për një javë se vazhdojmë të kishë këtu, ose 10 ditë, pastaj askush Unë ka regjistër që të unë pa Nuk është organizuar sepse duhet për e fuqishmi, duhet policia bashkiake, duhet këshilli bashkiak, e në qenë. Unë dole Dhe kjo ka qenë një diçka që nuk e ka organizuar dikush, dhe atë disa herë telefonon me mua, që kam pa pyetje në anë. Unë isha përpara një javë isha këtu, por apo për punë tjetër apo këtë, pastaj më më janë kohë më shumë që ne kena dhënë mundësi për me trajtu ose me rregullu, me rregullu gjërat, të bashkë me kryetarin e bashkisë, me kryetarin e këshillit, por ne duhet të shkuar diku me verifiku dhe me rregullu në prezencë dhe në vend. Kështu që është mirë që ju organizoni disa gara, ma shumë, dhe jo vina mas dore, sepse ato janë thjesht Procedura. procedura për të rregulluar. Duhet të duhet të fuqishme, duhet të merren me prokuratuarën, duhet policia bashkiake, përfaqësues bashkisë, edhe këshilli. Pra është gjë që nuk është mirë nëse i lamë shumë. Kryetari e din, ka folur me kryetarin e këshillit, edhe ato e din gjë, edhe Unë ma ka thënë për një Po ja la pak na ka thënë shko Punëtorë një javë ishin bërë, edhe thjesht, mundësia të ishte Kujto kush unë Përshëndetje gjithëve. Nëse jam është njerë në home, dhe që në që se kërnjojnë atë markë, edhe të me bëshuar. bërë prezencën e ca që kanë bërë dhe qillit, dhe sepse në home marrë letër aty, ne, për shpenzimet tjera dhe që marrë përsipër në në rregullës të cilët si perfekte. Kurse me bë marrë këtu me ne që ato Bin dakord si fërgosin letrën, dhe në moment që fërgosin letrën, më jo jo zimon se ne na kanë hyrë njerëz në shkuar. Kështu me ne ju kur doni me shku na marrëm makinën shku. Ne si Për një për një për një ujë tash? Jo për ujë. Ne kena folë me dy palë, afërsisht kena bë kontakte dhe jena dakord deri këtu, dhe kena rregullu pikët, edhe me bë. Çfarë kena bë, gjëra kena bë, Afërsisht më ndaj për që kena kryer. bashku atje, pra në dy familje, ne na dalë bashku dhe kena folë edhe me prokurorin. Atë ditë, pra ka folë dhe policia, dhe tash, që është ashtu mirë, dhe që kanë drejtë në lëvizje. Se kanë padit njëri tjetrin, në çështje. Ne kena ngritur komisionin në vendin e Këshillit. Komisioni është i Francës, Bardhoko dhe Afrani Mbulej, sa. Po. Kjo është vendim, ëh. Vendim, vendim, është Për shku atje në vend, sepse kështu kanë shpreh, kanë shpreh palët që janë në konflikt për ujin. Gjoka ishte prezent në mbledhje, edhe pjesa tjetër nuk vin dot këtu. Okej. Pra është Unë isha edhe atje, po bashkëpunim me policinë, policinë bashkiake, shumë i ka qenë i profesionist. ne marrim një vendim atje dhe kalojmë dhe pastaj Ja është shkuar për. Sa Që përshëndetje kemi kena këtë diskutim, ti Ne kena mbyllur ato hendeshe që kanë në rrjetë, Ne e kena mbyllur shumicën e afërsisht ne kena mbyllur tonë hendeshe, dhe kena nuk kena pranuar se po ky është i tjetër, por kena marrë diçka tjetër. Se dikush nuk ka mbyllur plotësuar dëshira atje. Edhe janë dakord. Mirë ose keq, janë dakord, dhe janë 90%. Vetëm thjesht ne duhet marrim firmat e tyre, gjërat për të rregulluar. Këto gjëra ndodhin në presë dhe këshilli bashkiak ka detyrën me rregulluar. Kjo është me policinë bashkiake, se me policinë e bashkisë. Sepse do të jetë punë, se unë jam punë. Kjo gjë apo qysh në mbledhjen e korrigjeve. Shkojmë edhe në qoftë se është ditë pushimi shkojmë. Nëse kur dini mirë. Po. Kundra? Është java e tretë maru edhe në për shkolla nuk është bo asnjë lloj hyrje në përgjithësim asnjë lloj investim. Vetëm shkolla të mësisë administrative të bëhet. Thu që do merë masa, thu që do bëhet të gjitha, thu që do bëhet investime, ka në 2 vjet, investime të mëdha, leq sa shumë të pak në një vjet. Vjet janë një vjesërisht, si vjet sa u të ora për punë. Mos i vetë kanë qenë apo që të kanë Në asnjë shkollë nuk është bërë një sa në kohë, nëse në kohë nuk e di. Se në dhe kam fillu pak të vonesë, por unë jo, këtë javë kam qenë për ditë të puna, edhe javën e parë gjysmë javë, se edhe nuk ka shkuar hyrja se ku e shkollë. Tash të thotë justifikimi i i i bashkisë, personave të tjerë, ku atë drejtë, që do një po ti fëmijë ti, shkon hyrje vetë shkollën, s'u të s'ka detyrë e hyrë. Sepse ka një fond për caktuar. Jo, s'ka drejtë të thuhet me di, po. Ose edhe justifikimi i pak pak rëndësi ka se kush e thotë, rëndësi ka se thuhet, jo po dy fëmijë janë çka më hyr atje. Po dy fëmijë, dy fëmijë, një fëmijë, një fëmijë dhe shumë. Po aty tek një mundësi, çdo në najt të dha marrë kohë. Në najt ka shërbimi dhe shërbim. Mendoj. Një pjesë tjetër janë rrugë në fshatra, janë bërë kërkesa, janë bërë nuk e di si nuk vinë në këshill. Unë di dy tre persona që kanë bërë kërkesa edhe në Siberi edhe në Fier, dhe di që ka thënë një person, se në shap në rrugë, se vinë kërkesa këtu të nuk e vizitu në këshill, nuk e di. Por merrni një masë për pastrimin e rrugën në fshat. Sepse investimi për këtë pjesë zero, po për të dy vjet po flasim ndarë nuk ka një faturë nga ana e bashkisë. Ne e di që gjitha fondet janë deleguar në bashki të njësitë administrative nuk kanë më fonde veçanta për pjesë tjerë kanë ndërë që administrojnë. Një janë shkata pak banorë që kanë met, një autor pak me mend nëse për zotin, kam pa thanë para 5 ditë mas 5 ditë s'ka më pa mirë, po ma shpejt s'ka me nuk shka shumë. Dhe një të orë pak se nuk është vetëm qendra fusharë si me mend, vetëm qendra fusharë e tjera. Unë e kam pasur një pak debat me në kryetarin, debat miqësor, jo konflikt. Pashe edhe një video në rrjetet sociale, kur u rëndi ditë fillim vitin shkollor, veç kishe marrë qendrën këto, kopshin këto, çerdhen këto. Po shkollat në fshatra, sa do e njëjtë komunë, sa do e njëjtë bashkisë, mi babi për shme e njërë. Knaqë e ti për është e thirë sot nes, të po e leje. Po të por ka qenë kryetari i bashkisë, ka qenë kryetari, ka qenë një profesues. Për mendimin tim me janë fshatra 1-0, si të. Në një janë të dhashë gjithmonë, se ma tepër i bie me një grup. Po, s'u po jam ato probleme. Në po fillon janë me versione që Bërish e di si kanë shku, po atje te pjesa tjetër. Fierzën me Berishën, me Buzhunën, me me Mërturin e kemi nga. Që u bë me fadonën e bashkisë? Po, nuk po një, ai shiu që ra para nuk atëherë ka pas një ka bajt katastrofë, më kanë qenë shumë tjera dhe me, me ardhë për lirimin e koshtës së drejtë, jo? Në një në fadrome e kena konfirmu që ka ardhë me emergjenca civile, do vijë shumë shpejt, dhe tjetra është me basadën e Polesës, si vetëm a është porosit me krejt, vetëm se prodhohet në Angli dhe ka marrë në Shqipëri. Që sa bën ajo në këtë moment e mbrapa, unë jam rezervuar gjithmonë që qatë mirë që du më thonë gjë se s'më e bëj. Do të pa mirë më thonë që pakën më të thonë se e tha se që janë edhe më e. Por nuk do nuk do të ketë ma në asnjë vend fusharës, ku do të qoftë e apo, në moment që na vjen që dy vjetë. Unë do ju thamë, nuk jam të mush me lajme të qia, nuk do të, se, se më thojnë edhe njerëzit tjerë, ta ke ku kërku besimin shqiptarëve, dhe do t'i bëjmë për sepse e pune. Ne na, sinqerisht jena përballë shumë grupa financiare që për çdo ditë më shumë, që për para 3 ditë 7 ditë, ne do të në këshill, para 3 ditë 7 ditë, ka në rregull faturë që shpronësimesh, bashkimi e fushatit 270 milionë, e kanë shtuar gjykata. Edhe gjykata e lartë ka thënë se janë bë, si janë bë këtu gjyqe pa lista, pa se, pa pa dhe janë ardhur, na kanë ardhur ditën e fundit që pse shkruaj këtë, e cila ishte një përket ministrisë, po haka ma e duhet. Më thonë që zinxhiri janë bashkia dhe rregullohet bashkia. Kurse te pjesa e e rrugëve, edhe gjysh. Ato shkollat e bibliotekar. Unë e kam mbyllë shkollën me pas pas nxënës brenda. Se historia ka tregu të kundërtën që më ka thënë edhe Zgjusha, tash janë duhen edhe dy konxiliere tjera me vu në dy vende tjera. Pra, duke thënë si e rrit fëmia nga nga ke lanë këto, tash janë rikthy fëmia të shki shkollën. E unë kam e, Në që janë rikthy më falë për në vrarë, katër fëmijë kanë lënë. unë kam e Tash janë mbyllë shkollën pa lyp. çdo çdo shkollë, pavarësisht se ka një nxënës apo dy. Unë e di, unë e di se ka qenë bilali këto Ka kanë. bën Kanë qenë, Kanë bërë kanë një qenë pjesë. shkollë, varrosën sa Po, pa. thot, kush e radikale, po do do. Pas kanë hyrë shkollë darkë, hiç Ajo pas. është, ajo Okej, është, vërtet po. ajo është edhe Po, arsyeja pse por shkollë, pjesë pse shkollë, Nëse ne kemi Unë kam shkuar, Po janë, ore janë persona që janë në shkolla. Bilali ti cop janë nesër burr. Do të shku kush e ka firma që i ka bërë, a ka lënë, s'e ka lënë, kështu po e puna. Firmë s'ka qenë. Tash ajo janë nisur, flenë që malit është i me botën bojës. Po ai thot kam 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 letra mjaftueshme, nëse na djali me me vënë një profesional të shkollës, një sanitor, një area Si liçere. pjesë rrugë. Unë edhe edhe shkollën e fletit, që ishin janë dy fëmijë shumë, por nga edhe edukatorja, nga për për të ndu me gjetja, prej nderimit, e thënë se për fusharës të Po, tatër, leka më komplet. jo, për të ndu me edhe edhe në gjë se do ketë fëmijë në flet, nuk e di se sa është sa, e, mu hap edukatorja për dy fëmijë. Pra me arrit me hap edhe klasë aty, për që dy fëmijë si janë. Po janë dy fëmijë flet, po na kena pretendu si pra edhe me kena për i zonë Zanela, për i fletit e deri në shok. Unë e kam bërë 3 vjet e, edukatorë, nuk e kam shkruar deri në momentin që mos mes asnjë fëmijë atje. Për arsye që në atëherë si pa të fëmijë për shkuar. Ajo është për liçere. Kurse për ato infrastrukturën rrugore, se jashtë ka qenë më problematike, kurse për infrastrukturën e shkollave tona, ne Pastaj. ne kena mm, sinqerisht zjush ti e din si ti e din situatën, jo, ti e din situatën krejt, unë jam përmunu me me rregullu sa të kem mundësi. Edhe këto i kam kërku edhe të ato, edhe kurse këto na që tash ne kena Hyjmë në shkollë me i bazë, hyjmë dy dhoma, e nuk dove, ata në shkollë dy dhoma, dy dhoma, që kena ba edhe të shkolla mesme, kena lyj një, një pjesë, sepse pjesa tjetër a bosh edhe me kena lyj, Po, edhe kena në ba edhe në shkollë, shkollë dy dy klasa gjysare. të tërë, është Po, filmi. ne, ne e kena, ne në këshillit, bashkë me mu, ne kena mundësi me nda lek, jo, 500 vjetë për shkollë, për të bëjmë edhe 100 vjetë. Problemi është se na rrimë të e pa me, me diktaturë, e kuptove, se se si me, me, me pas balancume. Po, për ata, për atë pjesë, do ta garantoj shumë shpejt se çdo gjë që kitë për Prapa po do dini puna e unë kam një problem tjetër. Problem, është kalu. Na jena po tasha katastrofa është ba në zatën. po, Me një mirë nuk ma nuk këtu, kjo është ba për neglizhencë njerëzit. Unë bëj thirrje kujtoj për shkollën tonë, punës janë përgjegjësi marrë rrogun nga shteti. Kjo është rrugë pak punësve e dalin të punës se sinqerisht unë kam qenë drejt që të pazar një gove e marrë rrugën që. Gjithë kush e ka shtetit. Unë jam e bime një miliard për qind që ajo është bërë për neglizhencë punësve të punës. Nuk ma hek kush. Sepse dini që ka ra zjarr me një punës i që ne e njohim se kush janë, punësi ka qenë në Tiranë. Edhe ka ka më provu. Nuk ka qenë në ngjarje fare. Pa llogarit tjetër një vendit aty. Tjetër gjë sa punë. Nga një masa apo që se ato apo një katastrofë se vetëm unë që e shkoj për ditë e shoh e di se si e u di ballës ke qenë në ngjarje ku ka ndodhur, por tash ke qenë për ditë atje, sinqerisht as më qenë të vi vend imagjinar. Ashtu që njohi i të madhës. Shpjegoni pak për se si janë rrogën e mos keni pikë probleme me kërkuar. Se o kam që viti të shku 3 jo e një ndoshta i muaj i pare, gjithë kush e bën. Janë shqiptarë, janë gjatë. Edhe është i vetmi sektor që ka të të rrugëve. Ta në të mënyrë. Kanë kanë. Ja, Po, të orë Tiranë. 4000 hektar ka një person. Ajo do. 4000 hektar, 1500 ka një person. Po, e, gjithashtu më unë mendoj se perceptimi jetë është shumë i drejtë, sepse e, Ju po shumë më. të gjithë të gjithë punojnë. Angazhimi, unë e kam kam fjalë, angazhimi i njësisë administrative ka qenë maksimalisht në dorë ka qenë atyre. Punëtori që ka vogël për shapus ka qenë aty aty ku ka rënë. E di shumë mirë. Ata nuk ata nuk e bëjnë për detyrë fshatar, për me dalë, nuk e bëjnë për detyrë edhe mbulu janë me dalë, në fakt. Problemi janë se ne dy herë na ka plot ditën. Dhe tjetri fshat. Dhe, dhe, dhe zjarmi ka fillu në fshat. Po. Në toka private. Dhe ka dalë përpjetë. Nuk ka fillu zjarmi me thënë pyrë. Ka fillu të shtëpia 2-3 veta atje. Ka dalë të shtëpia para, të shtëpia dy, tre veta. Po, e ka dalë atje. Por zonë me thënë dhe jush, për për te i detyrë shtetërore, ma dhimë shumë, na ka shkuar do të ka kanë me vetë, Po, jam, jam. Se dështa me, me, me kështu biznesmen. Me thonë drejtën, S'kemi pas të pas aty ka pas aty ka pas e bën zëj. Ngriti grupet e të janë ngrit, e kuptove, aty tre katër familje me drejtë, nuk jam akuzues i këtë mes, po tre katër familje mund dalin përgjegjës për çfarë punë. Se nuk ka rënë më në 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 para ku familje si ka rënë në shtëpia private, e ka kaluar shtëpi, shtëpi e ka lënë në mend. Këtu kam edhe element tjetër për ta. Aty mos e kanë ndjekë edhe këta që janë me 4-5 makina pa targa, garip që dalin e presin, s'ka lënë ne mrizë, ti kena të me kohë, me mrizë, me ljesë, me shenje, pa shenje, i kanë hë marrë vendin. Kjo nuk duhet mu kalu i çështje, jo kalu të rrallë, se jo të vazhdu atë. Edhe shiftet aty i kanë duhur zjarrin në shtëpi. Ka rrezikoni në mu prapë, sa e të E ja dhe prapë zjarrin. Me gjëra aty nuk ka asnjë palë frena, ka marrë në kështu, s'ka frena në fare. Ata janë garip, dalin, presin, jo ma të thata, edhe zbresin në asfalt, ditën për ditë dhe shkojnë punë vetë. Kjo duhet parandalohet. Na për këtë pyje kena investu atje. E kena bërë jo, me bërë i kujtine, jo i diçka, jo, se na s'burra me prek det. As me ronë deti, se s'ka atje. Pyje. Ato u pret, të të ikë. Unë kam besimin për Kjo ju. është, kjo, kjo është serioze për mendimin tim. A serioze është? Unë duke jo që e një besim. Për rastin e zjarrit, Serioze. desh, unë Jo, dhe për në prerje. grupi e timur, jashtë Për prerje. klasifiku se nuk mund të një konkluzion pa marrë Jo, jo, absolutisht. Po e, në këtë rast, të tërë rastin të prerë po, si me thonë, po rasti, në këtë rast ka qenë rast në prona private. Dhe zjarmi nuk ka ardhur nga pyetje, po ka ardhur nga prona private, Në që po edhe e marrë në Edhe kanë qenë të dhënë. Aty kanë shku këtë grupet hetimore të Shkodrës, të gjithë që kena ngrit me polici gjyqësore, me gjithçka ka shku atje. Nuk e di si çfarë konkluzioni nxjerrin ato. E kuptove? Edhe si e nxjerrin. Po, unë po e garantoj që e, nëse shqetësimi i lirit është i drejtë, kjo ndodh në çdo gjë, ne në bashkëpunim edhe me policinë e e Renit, e pesë ma, katër makina deri se ishin bllokuar me komisariat, e kuptove, me lëndë mësore, edhe për hir të vërtetës as makinat nuk kanë dalë më për arsye që jo letër, jo të pa letër, jo kështu. Me datën 1 qershor e mbrapa deri me me një tetor nuk ka prerje sepse nuk ka dam. Me një tetor e mbrapa fillon danga. Edhe çdo qytetar ka drejt pa me, me, me pagu dangën. Këto më shkuar për protestimin. Bashkia e Fushë-Arrëzit nuk ka asnjë kontratë në momentin që unë kam fillu punë, e deri sot, ka pas edhe të kontrata, unë i kam shkru këto në kontratat edhe me Pukën. Pra, çdo njeri që del prej bashkisë Fushë-Arrëzit dhe kalon o në Fier, kalon urën e Fierit apo kalon urën e Branes, është i paligjshëm. Nuk ka, unë nuk kam drejt me çu, desh me çu deri në Pukë, mërë për mërë po, deri në Pukë jo. Na për bashkë për qytetarët e tonë kena dru ballë. Pavarësisht se janë largu i fije, i kena dru ballë. Po më shi nuk ka më sepse është që kjo mundësia. Shqetësimet ju janë drejta, ne do përpiqemi me ashtu, gjysh edhe mund të jetë kështu neglizhencë në punë, unë nuk jam nuk besoj në mënyrën perfekte. E, absolutisht. Absolutisht. Ka edhe është shqetësimi krejtësisht i drejtë. Po, mu ma thonë, si për këshillit, si për këtyre, unë në vetëm në mënyrë që kam unë marrë Pasha masa. zotë me Kush do të qoftë ai? Me e ka i di punë e veç zotit shoh. Jo, Ishte e me di di punë, punë se e shoh po, edhe për zotin e Jo, jo më në dhënë. Do se Po s'ka, nuk e di kush i përgos për zemër çfarë punë së pyjore, s'më di si çfarë lidhje me pa pas përdorë si kish lënë në shikish. Jam i bindur se njerëzit do vinë sa më pak të shpëtojnë. Po, për zotin, po, mi për ashtu që se Po. ti je qatë zoni Po, një e, mirë njerëzve. Edhe disa vend që vjen për pyetje se di që ka bën zona e dashur të lexoj për shku. Edhe kam lut Zotin e Zoti inshallah s'ka lënë që galera se na ka i bë masakër. Lut Zotin. Janë shumë mund. Janë një dorë batakësi, shtu ka një gjanë malëse. A duhet edhe ata të të ati. S'ka një marë, kështu. Që do me pretë, mos me pas punë se dhe bish me fate. A kuptët? Tash ka një këta xhemela, pa punë, nuk ka një vend punë diku me pa përpjekje, po marrin makina pa targa, shkojnë e dalin atje. E kanë flliqë me rrugën, e kanë flliqë. Unë kam probleme Na për, vjen keq. për fshatën, më vjen shumë keq se nuk kam mundësi të punësu tonë, se në bashkimin e Kosovës as i gjëri, as gru, as vaj, po vende pune, fabrikat pa fund. Dhe Që është drejtori i fabrikës që ka Mustafa që ka marrë tubi, që këtë studentin nxisi tu jo si fitolese sa në punë, po që për zotin kanë me kalu dy herë, tri herë, një herë si t'i kapin për për ta la për këtë punë, e kuptove se i ky shefi si ka ardhur tesh, me shumë respekt, a do me thonë del vetë se ky nuk është se nxjerr polic, ky po i dha informacionin, ky zotni e ke atje nuk, nuk pse kërkan, ky shkon vetëm qyqe. Merre ato i prej vetë aksionit, pra është shumë operativ. Dhe mendoj që ne do ta përmirësojmë, a kuptove, problemet i ka të ketë gjithmonë se po për për dritë fushare, se treje, e gratë, e familjet fushare, që kanë nevojë për punë, por zonë ka punë sa dush, vetëm se s'dojnë me Jo, punë. këta janë dorë, pra. S'dojnë me punë. Nëse ai jep bukën për kuj, po ta bëjnë në rregull. Po, si thirë se, Tre parti ku ka me Atje pre, s'kia si kam një gjenë, ku ka me koll. thirë se ne po, po. Prej këtu të dalë tu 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 prej atje. Unë Nuk ka lëshme. patëm patëm e, a- patëm ne ku problemin e tyre si ndoshin Boronica. Ata nuk kanë punë buka, tash i Boronica të mbledh tonë, që shto, po problemet ishin e, të njerëzve, se ishin ata të zëtë vetë për jeri, ato kanë rrejt për shenjë. Edhe Ledi në basë të bojë tash, më thanë mu, thanë, policisë ato të më thonë mu, e kuptova, se nuk më thashë vetë, aty më thonë mu, thashë që s'e problemi. Unë, tonë fugurët që janë pa letra, mos i leni ju me dalë në rrugë, mërë po ma leni se zgjidhim problemin. Se të tana ato makine ishin pa letra. Ti leni makinën si janë pa letra, bravo, ku me, ai, ai, ai si pa letra, nuk e pa të punë. Kështu që, u shkoj të venja, në fakt, sinqerisht, më shku me i lojë për Boronica, për më na dhe më të shkoj kanë po të Po, në ashtu se policia e, e rendit, dhe policia e, e qarkullimit, si në mjet ti pa targa mjetin duke kalu për për rrugë. A kupton, domthon, është e tme, apo një mjet me targa s'të më. Edhe njerëz ne nuk vonë me dorë, pa se është. Ë, aq se unë do merrem me dy shqetësime. Sinqerisht. Ë, aq se si mund t'i baj i baj, e kuptove? Shqetësim ka, mund të jetë edhe, po unë jam një person, e kuptove? Siguri, tana, siguri ndërmarrjet tane, edhe ti si kita të njerëz, jo tanë janë e, Po, e, ashtu, e si gjë si thujnë, me, me, me kujdes, si thujnë, ka thënë kryetari, nuk ke kryetari, se Jo, jo, absolutisht, unë Tash kryetari, unë s'jam as drejtor pyjori, as drejtor shërbime, se as atje, unë jam tash si I ke sektorët që- Po punoj, i punoj së. Unë Ja. unë me dhanë informacioni, problemi është ai drejtori që i ka përgjigjet për atë punë, do të jetë më i kujdesshëm. Për ashtu se unë s'kam se s'bërë kujtari i bashkisë me i thonë njëri punoj se ose se mu s'ndodh. Pasha I zot, thonë ai njëri që ka shkruar- se si e bën. Ai që ka shkruar drejt Unë apo drejtori drejtor atë. Atë ditë punën që janë shkruar dhe apo dhe në qenë Që e ka për mua. Na kena Ja, ai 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 një person pas e zon, një person pas e zon këtë. Ai është prej Kryetari, vetëm i zanë se si ishte se ishte në merë në punë prej njerëzve. E, aty tjera ka kenë Pyetje që Edhe ne jam në punë prej tjerëve, dhe kur shkojmë në fshatra, punë tonë e sënesojmë në fshatra, shëtisim, apo edhe nëse njerëz marrin rrogën, po s'punojnë. Edhe këtë. Edhe kuj bën faj përgjegjësit se ka dhe kontroll, ose kush e ka atë kulturë, pa rëndësi cili profil janë. Në shkoj për fusha, për fusha që e ke, dhe të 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 bashkuar. Ky gjëra se tha Franc. Pa të dikon që ma shumë. Bam një festival kulturës në Fusharës, dhe një grup zviceran. Shumë program. Edhe për më mërësim edhe edhe njerëzit ishin. Sunt specialist. Unë, që kam ba për shembull, si më blej, ose as për pjesë të në shëpit ta, si më blej, si më fije, se atë të për ti. 4-5 vjetë, kuptoj. Në gjithë të specialistive në 4-5 vjetë. Edhe qa bojmë edhe, e si ne, më thot ai, nuk i nuk janë pastru varrezat e Lushen, po janë pastru që kam në video, po janë pastru në Firs, po janë pastru në Kryezi, janë pastru në Iballe, që ma është për Iballe. Pra, po, a bahen prap, po bahen prap. Pra, këto një të bëjnë një gjë. Ato me takotin që kanë, janë të bërë. Unë me bo Slluksin, u kam 600 km rrugë aty, edhe 600 km, edhe një person ka 3 km, që më të 100 punëtor, në kena 30 punëtor. Nga rruga, rruga të ushë. Përpjekja, Përpjekja, qyre, përpjekja, unë nuk i kam dhënë tagër kur njej, prej që të punojë, në që se gjeni një, jam i gatshëm me bo dorëheqjen, në që se gjeni një punojë si, si i, i kam thënë, i kemi thënë, kryetarit bjesisë atje, i kam thënë se di, tashi, unë nuk i kam nërhyrë shumë, me thënë për drejtë e Zot, as Ylberit, as Akilit, as Xhuvanit. I kam thënë, ju mos bani fjalë me të, qoftë se s'ju bindet, ai të rije, me mësë një letër në mu, e ndërrojmë zotni. E më kështu e bon ata, e kishte gru në në, në, në mësi, a? E kishte gru me, me dialize, me, ishte në pikë të hallit. A e kupton? Shtyna i muj, shtyna dy muj, shtyna tre muj, shtyna pesë muj, më hynë edhe miq të fort për ta. Përfundimisht i thash zotni, unë nuk mund të më e ma. Se s'mund ti ti je shku në Tiranë, puna është në zi. E kam fut ata si është një, edhe ai ishte i smur për këtë, se është aty në zi, për te rruga. Për zotën me i kam, se s'kam që jap tjetër aty në veç për muaj që të rrugë që të varreza. Po për se kemi thonë këtu. Nuk e kemi vërejtjen aty. Ne kemi vërejtjen. Qoftë leni se është në këtë pikë roje e zomë aty, Dën kontroll. Jo me quën funksionisë kushaj. E na, e na. Me quën formë të zush, të prem drejt vendin, e ai me a fut prap gjuhë, ai nuk ka prap punë. Në kohë vllavi janë nesër. Ai janë bo dami o zotri. Apo, nuk kanë qoftë se... Se të ishe me video, se fillojnë me se të ishe me video, se do të zonja ato janë me video. Të prera, ati nuk i thonë, atë të po, atë rrogën e fashizim, po. Ndalë di pa. Po ta presim, po ta presim me leje, me me parcel. Kjo është situata. Se ajo është pa bukë. Ai e merr rrogën. Ai e merr rrogën. Unë nuk e di pse do të përprej pa leje një kusin ne i japim dam. Pra, si po rrezikon ti, po mirë me i damkën, do po bo, si po rrezikon me, me shku pa dam, se edhe në qoftë se të fali unë, me zanë, ajo, apo të ato, si e kam rratë rratë veri, do si, janë para ato se nuk e kam se, po ty, ty të ka me ka policia unë nesër. Po kuptove, edhe e lanë, duhet më i ditë të lanë një Po mos pa me Ti je kujtoj bashkisë si ke hap derën shumë, ma shumë mos më kush derën. Po. Po. E vërtetë fakt. Por ne njerëzit kemi për për fshatra, sepse për qytetin, qytetin, Ata nuk e kanë po nuk po qyteti se ka për katër puta. Tash e gjithë me mbyll pa kafe, e zonë në punë, me pa kafe shumë të mi mushë njerëz dalin kafe tani na. Besion, atë se problemi, Besion. Po bëri, e ishte shaka. E, di truni kur vinë gratë këto, e më thoj mu më bandamujt. Po si në bandamujt? Po si bandamujt, më më shku të lejfize ti jesi të 15 kaqe. Ku, ku ke prekut atë i herë? Po ta bëj po herë Ti të shpia, në në të ujë. Tjetër të ke mban zhurmë vesh. E ku të vim të qatë në korridor, vesh. Vesh, në kështu kufje. Edhe ti ke folë vogël, si Edhe edhe bajt. Ne po në qytetin e Fushajsit po të garantoj përveç një familje, që është prej Balle, që e ka emrin Marione, ajo ajo gruaja, ë, e ka burrin me diabet atë sëmundje më shumë, vetëm që familje, që hala s'mund ta bëj me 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 sistemu për punë, vetëm që familje tonë qytetin e Fushajsit, e në fshat e krejt, si janë shumë probleme. Unë nuk di kanë tjetër që me thënë thonë se jep një 20.000 lek, shkojmë kjashëm se është pa hangër. Dhe Po sa që të da kush. Që është Mustafa më ka thonë, kush tjetë, kush të shka dëshirë për punë. Se nuk ja shejë në kush apo s'ka dëshirë për punë, tha, nuk shku për punë, jo, li pra, po s'ka lodhi këta unë, ishë një njeri që s'ka në nësë sen. E ke kollaj me dallu se puna e fortë sa ka rrugë, jo sa ka mbajtur puna sa ka rrugë. Edhe më shumë jam për zonë, jo shkon, po ju shqyre, ka edhe një komitet i vogël. Edhe po.